Qose do hiqja ca viza pa dukshme imaginare në hartën e Shqipërisë. Pres. Do shikoja që produksioni ka krijuar një konstelacion shumë të bukur, një përzierje, një miksim, ka zbrit deri në Gjirokastër, pastaj ka shkuar në Korçë, pastaj ka shkuar në Drenicë, pastaj ka shkuar në Ferizaj. Ka shkuar deri në Nish. Në Vlorë, e kupton, ka shkuar në Shqipërinë e Mesme. M'pëlqen shumë kjo gjë dhe sinqerisht, meqë është puntata e parë, gëzuar vitin e ri një herë, qoftë s'jo kemi thënë, kush ka në shtëpi një gjyshe, t'i rri afër, ta marri këtë lloj gatimi. Mos ta lëri të zhduket dhe të humbasi, sepse është një eksperiencë e jashtëzakonshme e mbledhur prej vjetra e vjetra vitesh e cila nuk duhet shkoj dëm. Unë kam qenë i llastuar nga 2 gjyshe në jetën time, sot u llastova nga 9 gjyshe, i kam gjatë 8-9-ta. Sot nuk kena lon kom pule, në përgjith janë janë pula, janari s'ka pule, në më dhonë, uroj që nga shkurti. Edhe shëqërtare shëqërtare. Do kisha shumë tjetë që nën atë në shkurt, në dhonë, javën që vjen, ne i peshk, ne i kodi, ne i... Që më në fatë koteci. S'ka koteci. E mrekullueshme kjo Shqipëria e madhe, si, e Shqipëria si, pak, si, pak kufi, pak të mbarja dhe kështu. Sot kam zbuluar shije shumë veçanta. Sonte për ne kanë gatuar zonja të cilat kanë gatuar gjithë jetën për familjen e tyre. Pra paka shumë sonte na kanë trajtuar sikur të ishin familja e tyre dhe për mua kjo është gjë shumë e madhe. Në puntatat e ardhshme ky program do japi një frym të re kulturore në Shqipërinë që mungon. Janë 25 vite që jemi përqendruar duke heqë të nepsin me produktet e huaja. Po, sigurisht e kuzhina e huaj. E huaj dhe kjo është një moment historik që të kthehemi tek kuzhina jon. Tash un kam një propozim për produksionin, urojt mos ma marrni për keq. Ju s'ka rëndësi se kë do ftoni ju rinë të tjerë, një tavolinë e vogël ne tre, aty se nuk ju prishim punë për to. As nuk flas. Sidomos kur vjen puna e byrekve, ku a byrekve çatare i shkon kështu të na thirr. Tavolinë e vogël, na lini një nga këto goca e produksionit, nuk bëjmë zhurmë fare, do jemi të qet. Marrim të rëndim apo? Mën, mos, a po beso viti i ri. Fifi, ja juria është rrept. Jemi gati të ardh. A je gati ti? Unë s'jam edhe pak. E sigurt që s'ka ngel në një tjetër për të provuar, jo, e sigurt, okay, jemi gati. Unë nuk e dia do bëhen milionere, më fal Fifi, por ti je sigurt që këto gjyshe do bëhen shumë të dashura për publikun shqiptar. Unë kush jam bodri tash nuk ka për të bëu kurrë. Tani unë aty që pash atë korçaren, atë bukuroshen, nuk është që është në Itali, Irma. Ajo kishte diçka që po bënte një pul të mbushur e kështu. Se gjithë kishim ka gjë kështu të lehtë, më thënë. Kurse ajo ishte edhe shumë e prekupuar. Mua më shumë për kjo faktikisht e kësaja kosovares e cekës që i klasi. Më për kjo ai lloj byreku që kishë bërë ajo. Gjyshe ishit fenomenale, ishte një natë e jashtëzakonshme që i kalum bashk, ushqimet ishin, gjeni po të emrin, apo, s'ka ndru në O, zot që ka pa këj bark sonde, o, zot vetëm unë e di. Po. Miles po e zbërthekte se s'po mune mota, që? Dhe shkëshmi që po marrëm. Mirë. S'po ka mazë po paguj kapër, s'ko ma ka më emanit. Gjeni, të mbajmë nivelin, në? Po. Gjdo gare ka fituesin e vete, ka vendin e parë, 2, 3, diskualifikim e tjera e tjera, po zonja tona fillimisht të gjitha këto do të fitojnë një set të tillë, pra jo këtë set të ndaj në disa pjesë, po si cila prej tyre do të ketë një set të bukur, fantastik të Deli Manos. Ke parasysh? Nuk besoj që është plot ai seti, apo jo? Ja, i plot është i plot. Jo, i plot shumë e gjellë. Jo, i plot e gjellë, jo. Tu fillu prej këti mjetit për me rej burrin e kështu të nalë. Sinqerisht, unë edhe për ato enët që ka gatuar gjysha ime apo mamaja ime, i kam me shumë dashuri dhe kam ruajtur një 2-3, thjesht për nostalgji dhe për një ushqim që nati me ka përgatitur që mua më kujtohet. Por, unë me novacionin unë jam dakord 200%. Sepse gjëja e re ngelet edhe gjellën e bën më të mirë, e bën ndryshe nga ajo e mamit dhe e gjyshes. Prandaj unë Deli Manon e dua shumë. Voftajr Deli Mano dhe na iqin ai dha, se na iqin ai dha për shesh. Me thon drejtë u gëzum shumë dhe kujtum se do morim ka i tenxhere. Kur tha jomi, tha si keni të gjashta, u ti bof shajr, tha se mbore me tenxhere të reja. Tash fjalën ja kalojm juriston tonë të nderuar. Juri, më të mirë nuk besoj që kira me pas, po ta shojmë. Me kësmeta. Faleminderit shumë. Sa do ndrojmë. La gjë pa thonë mrapa cepit atje për ne juaj. Pasi provuam të gjithë pjatat e juaj të mrekullueshme nga gjithë trevat shqiptare, ishte më të vërtet shumë e vështirë. Unë emocionova nga gjithë pjatat.
Janë pjata shumë vjeçare, të trashëguara, breza pas brezash. Dhe ishte më të vërtet e vështirë për të vendosur. Por ne duhet të merrim një vendim. Dhe duke konsultuar me pjesën tjetër të juristë, Genti e marr. Duke marr parasysh edhe vendimin e pjesës më kokfort të juristë, ne arritëm në një vendim. Edhe unë do kisha shumë dëshirë, Fifi, le të bëhet e jotja se na çmende, haj. Ftoj zonjat të... Ndërkohë unë do e emocionojm akoma më shumë tash. Ka ardhur koha që ju me i hap ato kapakët që keni në krahun tuaj të djathtë. Me komandë, me komandë. Po. 3 3 2 afro te kapaku. 3 2 1 2 1. Hapini. Jeni të gjitha me pikë të barabarta. Si fillim i emisionit parë. Qas sikleti kemi heqë, ne ju ta dini, ato që do vinë mrapa nesh, e paqin ato. Insistova që kësa radhe me konkit barabart, se e di qysh. Okej, okay, to hiqen më thanë gjitha nga rroga jote, s'ka si lloj problemi. Ska li. I keni nga rroga e Fifit. Jam shumë i gëzuar që u vlerësuam një lloj. Njësoj, sepse ishte emisioni i parë dhe ai fakt me të vërtet më gëzon për mas. Unë ju uroj gëzuar vitin e ri dhe suksesën e puntatat e ardhshme. Faleminderit për këtë mbrëmje të mrekullueshme. Faleminderit shef, po me që është nata e parë vitit të ri në janari, ne po i marim këto gota, ja kështu, unë do i sjellë deri te ju. Jo, more, sa do i derdhësh. Kamarier, ma trash njëtën e juve, nuk keni taku kur. Ja, urdo, mere, mere. Faleminderit. Shef, faleminderit. Se mas gjitha sa i lodhi ju takoni po mart. Në Seattle në ndërkohë gëzuar. Faleminderit. Gëzuar. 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 Gëzuar çika. Gëzuar. Vitin mbar, vitin mbar. Shëndet. Gëzuar Irma. Gjithëm një rast. Sa ta shumë varsi, varsi, varsi. Gëzuar, shëndet. Gëzuar. Gëzuar kosovare bukur. Gëzuar Gjeni. Gëzuar Fatmir. Ja ku erdhi fundi i episodit të parë. Do jemi në një rrugtim gjatë, të bukur, shumë emocionues edhe për 9 javë tjera bashkë me Fatmirin. Apo jo Fatmir? Gëzuar 2019, fat, begati dhe çdo të mirë në sofra tuaja. Shihemi. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar.